e mora edhe kafen, ku mora dhurat edhe një ujë, pra mërë më dha këtë ujtin, kështu që po iki të plajji. Basi mbarun plajin, kemi hy këtu me një bache, me një tokë, tu ku do të marim domate bio, shkoni pak të gjitha, wow! Kjo toka këtu, ka dhe domatinja, edhe ka këtë baraken këtu, zotëria që do marim dhe shalqina, edhe ka shku Fatmiri të shime, marë shalqi, domate dhe marim gjërat freskëta. E do marim të perimet, zezavate. Një erdhëm në shtëpi dhe ne i bëri Fatmiri këto. Mini pazarit vogla kështu, po vjen një aromë shumë e mirë se ishin bio. Këto mrekullueshme morëm edhe shalqi ose bostan, siç i thoni edhe disa nga zonat e Shqipërisë. T'ju japim qefin. Edhe speca, morëm pak fare gjëra, se nuk është se i dua, po ajt sa më i përdor pak në këtë javë. Patollxhana, pak mora dhe kunguj, si ishin shumë të njom të mirë. Gjithashtu domatet, super domatet, edhe rrush ishte mjalt shumë i mirë dhe me çmime shumë të arsyeshme. Pra të përballueshme dhe shumë të mira dhe bio, eh? Këto ishin mini pazare që na bë Fatmiri sot. E erdha pak e Lidl, se do marrë ndonjë gjë t'ja lëmë tek shtëpia aty të zotit të shtëpisë. Pra do t'i lëmë disa gjëra që të ketë me hang. Edhe unë shikoj çfarë mora tash me hang, sikur do gatuaj. Mora dy hutra se s'kisha. Ne gatuam këto ditë paktën. E do marr çik çep. E dy tre gjëra kështu. Që ti ket për të hangë në bi Fatmirit. E morëm këtë lëmë për të hangë. Salat i shile edhe bolonica. Salat lakre. Ta marrë edhe një lëngë portokalli, me që si jo kam tregu, sa unë marrë këtu shpesh, shtrilën portokallë. Edhe këta e dumë për argitushin, për gocët. Ndosim këtu, ta largoj pa kamerën. Edhe se dhja kam drejt, hoppa, modern. Sushi për Adrian Mushi, mora dhe buk, a, shiko si i mbajmë ne, rojet e shpis, i ka marrë tiramisu, që ta haj. E dilem këtu, edhe këta e mblodha me qese këte lëngun, se në fakt mu dertë mu bë pak pis. Pak fare bidoni, e tani, se di që do marrë në i gjë tjetër që ta ketë aty, se kam disa gjëra në shpi pak. Nëjse këtu si jemi këtu vetëm tek celsit e pullës preferon. Gjeta bluzë dhe këshu për Fatmirin, me që ka shapka me vija, ti bëj kombinim burrit. Se kisha dhe blu, edhe ti marrë një si kjo këshu ta ketë për ndrejës në plajsh. Se ishte 4.99. Shë e marrë me këte. I mbarova, dhe Lidl i shpejt dhe mora dhe atë që bën salcë për mamin. Edhe po iki për në shtëpi sepse sot qen ka shumë vap në mëngjes, ishte shumë mirë. Koha ishte freskët, super kohë. Edhe diell s'kishte. Edhe thash që hajde se do biri pak shi. Tani më tregon 35 gradë Celsius. Frym pak herë jashtë, prap shumë mirë është. I kafen. Sepse gocat që punojnë atje, pjesa më e madhe janë goca shqiptare që janë rritur këtu. Kështu që nisemi për në shtëpi. Erdha në shtëpi edhe çfarë përfundova që mora. Shikoni pak, çfarë pata thonë unë që nuk doli flokët? Kisha thënë që nuk doli flokët. Siç më tha dermatologja. Ma kanë nxirë argita.
Luj flokët, luj flokët. Kam kaq kohë që e duroj. Mami luj flokët. Luj flokët se të shkojnë shumë, mos i lërë kështu, luj se ka dalë shumë boja. Dhe dërova tani, mi që i mora, sepse unë nuk përdor kur për flokët e mi boj profesionale, asë njëherë. Me që jam dhe parokire nuk i përdor. Vetë nuk dua. Kështu është kur e ke gocën adoleshente. Po të shikoni, ky rafti im këtu, rëmuj, katastrofë. Një këpucë këtu, një çantë këshu, një çantë këshu. Zot na ruaj, pra është shumë rrëmuj. Pse është rrëmuj? Merë argita, kur vishet, hiqi pal shapka, vishi pal shapka, po le robet që mos flas fare, që i merë, edhe po të shikoni dhe këtu, unë me kap, s'ka me kap. Vetëm njëra ka ngellë në fund, që unë kam kova e përdor, pra të gjitha me kape, me gjitha i ka marë argita. Më të shmonë, mi mërë të dhoma vetë dhe, ajo çanta e produkteve kozmetike, sidomos të make-upit, i ka Argita më shumë se sa unë, më ka lënë këtë zezën, ku të vetë me furci që më ka lënë është kjo. Ti imaginoni pak, kjo nga që është përdorë shumë herë, edhe a që është larë, e shikoni, ka i shtremët. Këtë furcin e shtremët më ka lënë. Të gjitha të mirat i ka marë, komplet. Flas për ato shikimi personale, jo ato të punës edhe me sfungjerat unë i mbaj këtu. Edhe do thoja për këtë raftin, që kam punë për ta vendosur në rregull, por mbas pushimeve nuk kam kohë, sepse për i pastër është i pastër, vetëm se nuk ka rregull. Është, nuk e di. Po ta shikoni as të kënaq syrin fare. Edhe unë valixhen kam për ta pastruar, rrobat kam për t'i hekuros, pra kam shumë punë, të hekuros paktën ato që do marrim. Te krafti do shikoj çka çante do marr, 2 deri në 3 çanta do marr, nuk kush do marr një çantë kush e di. Po diet që do marr ndonjë këtë të madhen edhe ja dy të vogla. E këtë me sy ka mundsi mund ta marr më pëlqen. Kështu që un para se me hekuros rrobet, para se me i vendos valixhe, para se me pastru valixhen, Argita do e bëj vet valixhen bashkë me rrobet e Adrianës, un do ja nxjerr kështu jashtë. Çfarë do veshë Adriana dhe Argita do t'i palosi, kështu që nga kjo anë jam e lirë. Ajo që do të bëj unë tani është do të lë flokët. Desha s'desha do t'i lë. Përshëndetje zemrat e bukura, mirë se erdhët përsëri në vlogun tim, vlog me Elin. Ja, ku jemi pra bashkë dhe si që pat, unë e kam bërë pak ndryshe këtë vlog, se nuk e kisha bërë përshëndetjen. Ato ishin video që unë i kisha filmuar par dje, edhe kur ishim në plazh. Edhe nuk isha bërë hapjen dhe mendova thashta bëj pak ndryshe, me që na qëlloj këshu këtë vlog pak ndryshe, duke pa një pjesë videos, edhe një pjesë për shumull t'ju përshëndesja. Po të shikoni lyva flokët, kjo gjë ndodhi mbrëm. Ja, qa ngjyre ka marrë, ku e kam? Ja, kanë marrë këte ngjyre në e ombël këtu lartë, edhe këtu ngjyre pak fare si në gri. Qa të bëjmë? Mu prish mëndja. Edhe mbrëm në fakt i lyva, i lava, e i krefa, dhe sot, thash po ju atregoj sot në mëngjesë. Në fakt, unë isha këto ditë kam qenë shumë në lëvizje dhe tani nuk jam në lëvizje, tani sepse sot duhet të mere me përgatitjen e valigjes, të bëjmë valigjen së zbën. Dje e mora, jo dje, mbrëm e pastrova në fakt, pastrova pak, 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 shpeti, shpejt. Sot nuk do kemi pastrime, harrojeni, ikën pastrimet që të mos e bëjmë monotone e vlogjet. Mendova me kismet kur të kthehemi do merremi me pastrime. E sigurt kjo që. Ndërsa tani në gusht thash ti lej pak me një anë pastrimet. Tri pak rehat. E kam lënë dritën e dhomës fik. Edhe do të ndezim pak që dukemi dhe më pastër. Pak më me dritë. Qa doja t'ju soja më në i gjëtjetë për të gatuar kame, nuk di qëfar do të gatuaj.
Nuk e di se kam mendu fare sot hier, nuk e kam idin fare me gatu, sepse më duhet të eliminoj disa gjëra nga frigoriferi, nuk po flas për mishin e për këto, sepse i duhet nipçes çdo gjë, pavarësisht se unë mora edhe disa gjëra në Lidl. Dhe kështu që po më duhet heq disa që janë të kaluara, për shembull kam disa perime, zerzavate, ato që mora në plazh, atë ditë që mora me Fatmirin, kemi qenë të dielën atë ditë në fakt. Edhe më duhet që ti gatoj, se mund të bëjnë një specat skuqur, me kos, me gjiz, qatë të më dalë për para. Edhe nuk është që kam do një recetë sot me ju atë regu në këtë vlog. Do bëj gati valizhen time tani. Do vendos ca fustane që do marr. Do i vendos në fund fare. Fustanet që do vesh atje për të dalë në darkë, sepse gjithmonë e bëj llogaritën sa ditë do rri, aq veshje do marr për në darkë, për në mbrëmje. Vetë kjo e atyre fustaneve gjatë ditës që do shkojmë plazh. Plus na duhet edhe rrobe për Shqipëri, për shumë sportive më tepër. Kështu që se di sa vënd do lej Fatmirit. Do marrë dhe power bank për të kariku telefonat. Tani të shikojmë qa gjëndje jam. Sepse i kam larë robët, janë vendosë në dollap, por nuk janë hekuros të gjitha, se canë kishë nevoj. Edhe i kam la me dorë. Edhe do vendosë vetëm fustanat në fund. Shpet e shpet. Nuk e di pse po rri kështu se nuk kam kohë fare, nuk kam kohë fare. Heq mikrofonin, se po më bezdiste. E mbarova, ta shi kam pun me çantën tjetër të zezën. Ta le këtu. Jam bërë gati, kam veshur këtë fustani leopard, nuk kam veshur akoma shapka, sepse do të shkojmë një xhiro në xhambo, nuk kemi çadra. Do marrim një çadër ose dy çadra për në plazh, sepse shpesh herë ne i marrim me vete çadrat, nuk kurse se ulemi nëpër shezllona, i kemi në shezllona karrike të gjitha mjetet. Kështu që do shkoj për çadër se çadrat që kishim na janë prishur pak, edhe janë konsumu, kështu që do shkojmë ose në xhambo ose në praktikë të shkojmë. Erdhëm në Xhambo, të shikojmë çadër. Sa më pëlqyen këto të druri, 12.99 njëra, dhe këto të vogla, shumë të bukura. 5.99. Hera parë që shikojmë për çadër në Xhambo, sepse i ka shumë mall të dobët, edhe këtë po shikonim dhe mendoj që nuk do ta marrim më këtu. Janë shumë të holla dhe janë nuk bëjnë. Atë që kishim neve, që e kishim vite, e kishim marrë tek praktike. Janë shumë të holla. E përfundom, si gjithmonë, i morëm Adrianës të lodrën, me hekuros robe. Mbarova edhe me valigjen. Ja, shu, si me të njesh me pak, kam prish shumë valigje në fakt. Sa herë që shkoj në udhtim, unë po nuk hy pa lart valixhes kështu me të njëshme në herë dhe ka pas raste që janë prishë edhe zinxhira. Kështu që kam ja dy gjëra do t'i vendos tek valixha e Argitës, se Argita ka një të mirë. Ka idenë çdo marri, i vendos edhe shumë rregull dhe gjithmonë e le pak të lirë valixhen. Këtë gjë e ka shumë të mirë, kështu që unë jam ajo që fus shikunët ke rrobet edhe te valixha e gocave, edhe tek dollapi kur ka Fatmiri rrobet, unë do vendos të gjë timen, se s'bën. Kështu që unë barova, e të ngrimi herët. Pra do të thëjmë herët, diku nga ora 5, të ngrimi të qikë më herët me Fatmirin, do pim të dy një kafe turke, si që pim ne gjithmonë një filxhan, pak unë, pak ai, gjithmonë e bëjmë të gjë kur s'kemi ko,
Edhe do ngrem dhe gocat dhe kështu që herët në mëngjes do të nisemi. Atëherë nesër neve festojmë edhe për vjetorin e martesës. 16 vjet bashk. Martesë. Jo bashk, sepse edhe fejesi bie afërsisht tek 18 vjet dhe nuk e di në fakt se ku do shkojmë, ku do ndaloj se diçka kanë menje. Fatmir, jam shumë e sigurt se ma hes si fjalë, thotë, nga do shkojmë për vjetor. Edhe e bojnë gjithmonë këtë gjë. Ajo që doja t'i tregoja, mora sot tek farmacia Radiant Lift, që është hera e dytë, jo, më falni, hera e tretë që e përdor. Super i mrekullueshëm, edhe thashtu a tregoj se sot e mora, edhe e kapa farmacin hapur, se edhe ato do t'a mbylli në fakt. Këtu në muaj ngusht pothuaj se janë gjithë të mbyllura, jo restorantet edhe kafenet normali, po pjesa më e madhe janë me pushime, edhe janë dhe me sezone. Kështu që doja ta ndaja me ju këtë dhe me e përdor tani. Është një serum radiant. Është lift. Kështu që erdhëm fund videos, do të shihemi në videon tjetër, next video. Deri atëherë miru pafshim. Nëse dëgjoni këtu ka muzikë se po bëhet një dasëm turke te komshia dhe un po e shijoj nga balkoni. Natën e mirë. Bye bye.